Edhe një informacion jo i zakonshëm. Në fshatin Shoshaje poshtme është kafshuar nga qend Endacak, fëmiu 4 vjeçar Dardan Hyseni nga fshati Rahovic. Dardani është dërguar në qendrën spitalore në Beograd me qëra se gjendja e tij gradualisht po përmirësohet. Drejtori i drejtoratit për inspekcion Preshev Adil Azizi për Radio Televizionin Preshev ka potencuar se me ligje të cilat janë në fuqi, nuk mund bëhet asgjësimi i qenve Endacak, andaj mbetet që nga ana e kuvendit komunal në Preshev të bëhet një zgjidhje konkrete. Ditë më parë në fshatin Shoshaje poshtme, është kafshuar nga 4 qenë Endacak, fëmiu 4 vjeçar Dardan Hyseni nga fshati Rahovic. Dardani teksa po qëndron të tedajt e ti në Shoshaj në mes të ditës, kishte dalur për të rëshqitur në bor prano borit të shtëpis. Me qast, edhe lëndohet aqërën sa që është rezikuar për shpëtim të jetës. Pas incidentit të ndodhur, Dardani është dërguar në përqendra spitalore në Vranj, më pas në Nish, dhe tani është i shtrir në Institutin për Fëmi, Nëna dhe Fëmia në Beograd, me qast, gjendja ti gradualisht po përmirsohet. E shqetësuar dhe e tronditur nga kjo ngjarje tragjike, nëna e Dardanit, Valona Hyseni, për Radio Televizionin Preshevë, shprehet se nuk di se si kam reaguar kur e kam parë djalin me kafk të përgjysmuar. Nëna e Dardanit i falenderon për zemërsisht mjekët kujdestar të shtëpisë së shëndetit në Preshev, të cilët i dolën në ndihmën e parë në Preshev, ashtu edhe në Beograd. Gjali u konë të lujt, u konë ka pas edhe, me sa di une se as nuk ju më konë vendin e ngjarjes, as nuk e di heq kur gja. Gjali migjës e ka pa, gjalit migjës ma i vogli, a e ka pa. Edhe a i shka na ka thonën se ju më konë në 300 shë e kanë sulmu. Edhe gjali në atë moment vetë ungrit, me kom të veta. Kur kanë marrë vesh, tani nana jeme e ka rok, kanë drejtu drejte për në Preshevë. Pim Preshevë ka që drejtën vraj, na kur kemi shku në vraj, unë e kumë pa gjallin. Qështë është tash, është jeshtë rezikut për jetë? Për momentin, është, që shukon, është jeshtë rezikut për jetë, është mirë. Për momentin është mirë. Vesh parza me telefonatë, shamë mërën vesh t'i po, ishalla nuk i ndohë dhe një infektim, po frigojnë edhe mjekë, ta gjithë dhe një infektim në kokë që shë ka rastit. Një falimderim dveçant kisha dash për mes televizionit, doktor Sabitit, Nish, Sabiti, Nish, ka na ka bo priqe na gje. Për Ilberin, po, për këta faleminderim shumë i madh. Me këtë rast, ajo porosi të gjithë personat në institucionet përkatëse që të gjejnë një zgjidhje sa më të shpejt, me qëllim që rastet të tilla të mos paraqiten më. Unë si nan, si cilja kush është nan, si cili kush ka fmi, e di edhe e kuptan. Unë që shekun po, gjallin tem në të rast, apeli kisha bo gjithë komunës e këtyve, nuk është e drejt milion këta qenë kështo, se nuk u konë qenë shtëpiak që e ka kafshu, po qenë i rrugës. Me sy të përlotur dhe i trishtuar nga kjo ngjarje tragjike, gjyshi i Dardanit, Nehat Agushi në fshatin Shoshaj, rrëfen për të gjithë aksidentin e ndodhur dhe se si ka mbledhur copat e lëkurës së shkëputur nga koka. Unë e erdha këtu edhe i këshyra ta gjallin e qunë për në balan Preshev, e ato pjesë të kresë këtu shkajasene, une i gjeta këtu, kundrat i apasha djenalt, a pjesë e flogve likurës, une i mlova dhe me këtu mjesene, se së thash nështë këto duen, e qështu tradika e qenve dhe me shakan bo masakër. Sa qenë kanë qenë që e kanë kafshu djallin? 4 kanë qenë. Qenë nuk kanë qenë të shpistua, jo? Jo, qenë të tulicave, të sene. Zoti Agushi porosi të gjitha institucionet përkase që të ndërmarin hapat konkret për rastet të tila. Ne kishë në porosit që ndashta ka litë që mësmi vrak të qenë e mësmi asi, po a mashtrejt është jeta e njerëzve, a e qenëve uliqarë shka janë dhe me këqithojmë në dasine. Kishna me jathonë dhe me këto dhe donatorëve të jashtëm edhe të këtuhit, edhe të kejtë që me marë masa pak se nuk jomë vequne që i dasi, po ka ndollë edhe në Kosovë që shtu, ka ndollë edhe në shume vendat, sabale thëmija,
nuk po guxojnë te shkolla, shti me shku më me porrokin losa me veti, shtaga po marrin me veti, pimbrojtje se këtu kur kanë edhe milicia, ju bonin hyxhim qend, dhe me këse që aty mas që ty në pëjmëve rrinë, ju bonin hyxhim edhe milicis dhe me qend. Dhe jemi në zorë pi qendve dhe me këpi jasine. Kryetari i bashkisë lokale nga Shoshaja e Poshtme, Bekim Rexhepi, shprehet i shqetësuar me rastin e ndodhur dhe kërkon që sa më shpejt të bëhet një zgjidhje në këtë drejtë. Që bëhet shorën komuna? Se sot i ka ndodhë tine, njëse në ndodhë keve, këtë probleme ka kitë komuna, sove në Shoshaj, të bëjnë qare, të gjeni zgjidhje. Ja kanë heka pakin të mija skejt, 5 vjetë, edhe në borë. Se ti shkonë malë në fushë, karë së gjë, po... Nuk gjojnë të mija me shkonë shkollë, ditë në metra shkollë. Kire që në të tutën, po du sa bale me karë, kërën mi shkullë të mija shkollë. Shmi lutë kryetarit, komunës, një gjenë zgjidhje.